Teksa dielli në Shkup na ka paralajmëruar për ardhjen e pranverës ose të paktën po na përgatit, këtu në Kodrën e Diellit situata është krejt ndryshe. Është akoma dimër, bora vazhdon të bjerë, ndërsa unë në këto momente janë duke shijuar ato që ofron bora. Fëmijët sot ishin vizitorët më të shumë të ditës në Kodrën e Diellit. Ata kishin ardhur në ekskursion për të shijuar bardhësinë të borës dhe për të rëshqitur me slita. Temperaturat nuk ishin edhe aq të ulta, por ata ishin përgatitur për të marrë sa më shumë nga ajo që ofron bora, edhe pse është mars. Nuk kishim shkollë sepse erdhëm këtu të luajm pak. I shkohe mirë. Ti erdhë me shkollën krenar. Unë ku dua të rritem do të bëjmë skiatore. Përveç fëmijëve nuk mungonin as skiatorët profesionist, por as fillestarët. Ato që ne takuam kishin ardhur nga Kosova. Për skim, për pushime. Kem, do më thamë, ndihmë, si një cilin andimon, të mësojmë hapat e parë skimit. Kemi arë për Prishtinës, kemi tërë ditë që jemi këtu, kemi arë me skju, në fakt me umësu me skju, që tërë ditë po ushtrojmë, po kalëm jashtë zakonisht mirë, shumë mirë, është hera parë, në thonë që kam arë skim. Kodra e Diellit është një ndër terenet më të vizituara të skive në Maqedoni. Hotelet që ndodhen për rreth, gjatë këti dimri ishin të tembushur me vizitor, ndërsa tani në mars, si pas punonjësve turistik, edhe pse bora ka trashësi të madhe, ende, numri tyre nuk është i njëjtë me janarin apo shkurtin. Me gjithatë, instruktorët e skive janë të zënë gjatë gjithë kohës. Këtë periudhë ka pas shumë misafir, borë ka shumë, ka mbi 1 metër borë ka, edhe misafir kena çdo ditë, kena nga Shqipëria, nga Kosova kena, fëmijë kena çdo ditë. Këtu ka me thotë më shumë për skim, për me rishit. Skim ka që ka din me i që skijet, ato vinë qdo ditë rishesin tu. Instruktorët të mësojnë mënyrat se si të bësh ski. Duke që në fillestar, ndima e tyre është e pa çmueshme, që të shmangësh për plasjet e pa dëshiruara. Edhe pse pak ditë në ndajnë nga pranvera, unë tani kam mësuar që të bëj ski. Kjo është e mundur vetëm në Kodrën e Diellit, ku si që shihni, bora është e mjaftueshme për të ushtruar sportin e skive. Më uroni fat. Zupa, zupa, zupa.